Lidhja shqiptare në botë në kuvendin e saj zgjedhor të mbajtur në Zagreb zgjodhi kryesin dhe kryetarin e ri për Kroaci Ton Marku, I cili jeton dhe vepron në shtetin Kroat. Në këtë ngjarje morën pjesë bashkëadetar, përfaqësues shoqatash e institucionesh, ndërsa me prezencën e tyre e nderuan këtë kuvend edhe përfaqësues të ambasadave të Kosovës dhe Shqipërisë në Zagreb, ish presidenti kroat Stipe Mesić dhe biznesmeni I njohur Lazim Destani. Kryetari I lidhjes shqiptare në botë Simon Kuzhnini tha se nuk ka asnjë forcë që I ndal qëllimet tona. Tash do të ndigjon. Kur nuk osvon me nje Ku nuk o në vonë me mor rrugën qështës kontare? Jo, ku nuk o vonë? Edhe ata të cilët për shamull sot nuk janë këtu. Unë I uroj, ne do të bisedojmë me ta. Do të bisedojmë, do t'i thrasim, do t'i thojmë. Mos u largoje kur institucionet tona në Republikën e Kroacisë të marim shembul diasporën jashtë Kroacisë edhe jashtë trojeve tona jashtë zakonisht organizuar. Nuk puni me mor me vend Çdo organizim që bëhet, qoftë për pavarësinë, qoftë për shoqatat humanitare, kulturore, ose privetoreve të pavarësisë, Shqipërisë dhe të Kosovës, diaspora është plot e përplot. Nuk ka sallë, nuk ka vend, ma të përrin në kongë se ullën. Pse ne Komiteti Shqiptar, Komiteti Shqiptar ma I vjetër, ne kemi qenë urë lidhëse kemi qenë në ato momente ku ka qenë mas e tepër nevojshëm me I pranu ata që kanë pas nevoj me kënë pranushëm në familje tonë. Lidha Shqiptare përpiqet se pari gjitha projektet të I dorëzonë në Kongresin e tretë që dhe bënë në pranushëm, në institucionet e Shqipërisë se pari edhe në Kosovë. Po ashtu edhe tek Shqiptaret në Maltezi edhe gjithë ku jenë Shqiptaret në troje tonë. Në këtë kuvend me pranin e tij ka ndërruar ish presidenti I Kroacisë, Stipe Mesić. Ai e vlerësoi lart angazhimin e lidhjes shqiptare. Drago mi është se më dënë sovdje. Më vjen mirë që jam sot këtu ku mund t'ju përshëndes të gjithë shqiptarët të cilët keni ardhur nga vende të ndryshme, por që të gjithë e keni qëllimin e njëjtë për më shumë unitet pavarësisht se ku jetojnë shqiptarët. Shpeshherë më pyesim se jam kaq I mirë me shqiptarët, dhe unë ju them, ne kemi histori të përbashkët dhe histori të vështirë. Me duhet të them, ju të gjithë e dini që gjatë kohës e Austrisë kemi pasur lëvizjen kombëtare kroate, por ata që e themeluan e kanë quajtur rilindja I lirëve, sepse gjithë kjo dikur ka qenë I liri. Ne ka da bio I lirik. Austria këtë nuk e ka kuptuar dhe ka lejuar rilindjen I lire, e cila ka luajtur një rol të rëndësishëm në krijimin e shoqërisë kroate. Po ashtu, deputetja shqiptare në Parlamentin e Kroacisë Ermina Lekaj Përljaskaj tha se nevojitet një organizim në realizimin e qëllimeve të përbashkëta. Vendisimi jon ka arrit në atë nivel ku mërgata shqiptare në kushtet të ndryshme ekonomike, politike, është duke e bërë një punë shumë të rëndësishme për bashkimin kombëtar. Neve na duhet një organizim më I mirë dhe këtë peshojmë që më së miri mund ta bën mërgata e jonë, edhe pse jemi të organizuar në mënyrë arkaike, mirë po shpresoj që me kohën do të fillojmë të organizohemi dhe të bashkëveprojmë. Pra, këto vlera dhe këtë punë që e kanë kry lidhja e shqiptarve në botë, është një vlerë shumë e madhe për popullin tonë, dhe është një nisme e një ëndre shekullore e gjithë shqiptarve dhe shpresoj që së bashku të gjithë ne du t'ju bashkangjitemi në këtë rrugtim të gjatë, mirë po në një rrugtim që do të ketë suksese. Si që thash më herët, nëse ne reorganizohemi dhe ju përshtatemi kushteve historike dhe shoqërore, mund t'i realizojmë të gjitha këto procese duke pasur një kauz të përbashkët dhe kjo kauz e jona le të jetë bashkimi ynë. Ndërsa ambasadori I Kosovës në Zagreb Gzim Kasapolli tha se iniciativa e lidhjes shqiptare në botë është simbol I patriotizmit në botën moderne. Lidhja shqiptarëve në botë mbetet faktor kryesor në udhën e bashkimit të shqiptarëve kudo që janë, duke gjetur mënyra për të mbajtur, zhvilluar e lartësuar ndjenjën kombëtare, për mes aktiviteteve konkrete dhe takimeve si ngjarja e sotme.
historiani dhe miku I madh I shqiptarëve Noel Malcolm ka thënë: Bashkimi I shqiptarëve nuk e kërcënon dhe as nuk e rrezikon Ballkanin. Përkundrazi, e forcon paqen dhe stabilitetin në rajon. Një ndër qëllimet themelore të lidhjes shqiptare në botë është përhapja këtij mendimi dhe shtrirja e besimit në vërtetësinë e tij. Shqiptarët asnjëherë nuk kanë tentuar të pushtojnë fqinjet apo të zgjerojnë tokat atyre, të shfarosin komsi të tjera apo të shndrojnë këdo në diçka tjetër. Përkundrazi, kanë respektin në maksimum për të drejtën e secilit dhe secilës për të jetuar në paqe dhe harmoni, pa lënduar askën. Andaj sot në këtë atmosferë të paqet, ju falenderoj që më keni përfshirë si institucion dhe si individ dhe ju uroj suksesin në punën tuaj të mëtejshme, duke theksuar në vazhdimsi mbështetjen time për çështjen kombëtare në çfarëdo forme. Ndërsa këtë veprimtari e ka përshëndetur edhe ambasadori I Shqipërisë Ilir Mero. Aktu të përshëndes kontributin e lidhjes shqiptare në botë, për çfarë ka bërë në këto 20 ca vjet që shqiptarët I sjellin më afër, lidhur me forcimin dhe identifikimin më tepër të identitetit kombëtar, të vetdijes tonë kombëtare. Kjo është një çështje shumë e madhe që fillon që me ekzistencën e kombit shqiptar. Padyshim që rilincët kanë një merit veçantë, edhe lidhje shqiptare në botë ka dhënë kontributin e vet, ashtu si shumë organizata dhe persona të tjerë në gjithë periudhën historike të Shqipërisë. Ndërka që biznismeni mirënjohur Lazim Destani tha se është koha që ta bashkojmë ekonomin, sepse një ekonomi e fort e ndikon edhe politikën. Dimë vetjak të organizohemi, edhe jemi shumë të fort, por paka shumë e kemi vështirë për njëherë të bashkojmë fort. Besoj se ta shkartë koha bashkarisht ta zhvillojmë edhe ekonomin, bëjse edhe unë vinë për një rëngjit ekonomikë, Besoj se ekonomia e fort e drejton edhe politikën kudo qoftë. Pra, edhe diaspora është aq shumë organizume dhe janë krijuar jetet e bizneseve mbi 25 shtete të botës, ku besoj se të bashkuam do të mërim të gjitha qëllimet që çdo popull sot I ngritur në Evropë I ka. Pse edhe na në Sigeri? Evropën nuk ka nevoj të shkojmë në Evropë, të abim Evropë gjithë. Ndërsa kryetari I degës lidhjes për Gjermani, Sebastian Nuici, foli për historikun e lidhjes. Lidhja shqiptare e jonë është vazhdimësi dhe amanet e këtene dy lidhjeve para arsët e tona. Filluj Angazhimi I lidhjes shqiptare në vitin 1997 me iniciativën e vëllezërve Kushlini, Simonit dhe Mikelit. Pas një pune të rëndë, të mundimshme, e cila edhe kushtojke mund dhe ndjerës, me gjithatë ja arritëm që më në fund me 8-9 dorë të vitit 97 të mbahet kuvendi I parë konstituir, I lidhë shqiptare në botë në Minik në Gjermani, ku ishte ajka shqiptare prezente aty prej Shqipërisë, Kosovës, Macedonijës dhe vendatës shqiptare onë e mënë botës, Amerikë, Australi, Qakë, Zelanda, Ere dhe vendet tjera ku ishte. Kryetari I degës për Kosovë, Shaban Arifaj, më pas ka folur për fuqin që ka lidhja, por si pas ti nevojitet një bashkëpunim më ngusht mbarë shqiptarë. Ju them se lidhja shqiptare në botë është subjekti më I fuqishëm kombëtar që ekziston në rrugëzullin tokësor, edhe në bazë të cilit po të funksionojnë të gjithë shqiptarët, atë do të ishim super fuqi në Ballkan. Ju falenderoj dhe ju përshëndes në mend kuvendit lidhja shqiptare në botë për Kosovë. Nazmia Kurti, kryetari I degës për Zvicër, foli për potencialin që ka kombi shqiptar. Andaj unë mendoj që ne si shqiptar nuk kemi qenë mjaft vetëdijshëm për potencialin forcën, energjin që kemi, sepse botën do ta marrë. Shpresoj që të vetëdijsohemi dhe fillojmë sa më shumë punojmë së bashku. Më pas, kuvendi I filloi punimet në zgjedhjen e strukturave drejtuese për Kroaci. Lidhja shqiptare në botë zgjodhi kryesinë e re të lidhjes dhe kryetarin e degës për Kroaci, ku me shumicë votash zgjedhur Ton Marku. Kryetari sapo zgjedhur Zoti Marku I falenderoi delegatët dhe organet drejtuese për besimin e dhënë. Lidhja shqiptare në botë
është forcimi i gjithasaj platformës që kanë dhënë lidhen shqiptarën në botë vllazit Kushdrini me gjithë ata njerëz që janë kanë për afër tyre dhe kanë përcjell në që 20 vite radhas në këtë lidhje shqiptare që janë të bashkuar shqiptar kudo që janë në botë. Në fund u bë dhe promovimi i librave të magjistër Shaban Arifajt, Kosova në udhkryqet ballkanike dhe vaji i Skënderbeut.